sot 31 tetor 2020 mbush 20 vjet Rezoluta 1325 për paqen, sigurinë për gratë. Një rezolutë e cila nga Këshilli i Sigurisë së Kombeve të Bashkuara, Shqipëria para 2 vite miratoi planin e veprimit ndërsektorial, që është një plan 2 vjeçar që ka të bëjë me sigurinë e gruas dhe paqen e saj. Në këtë vit Shqipëria pretendon dhe është kandidate e mundshme për Këshillin e Sigurisë së Kombeve të Bashkuara për një mundësi nëse ndodh që do jepet nga Këshilli i Sigurisë, prandaj apeli i gjithë shoqërisë civile është sot që Shqipëria pse jo të mos jetë edhe ajo antare e Këshillit të Sigurisë. Ne vërtet punojmë në këtë sektor dhe kemi vite që kemi, Shqipëria ka një plan veprimi dhe dje pikërisht lançuam edhe raportin e dytë të këtij plani. Por ajo që është më rëndësishme është që ne kërkojmë më shumë siguri për gratë. Është sepse çdo ditë po ndjehemi dhunën familje, problematikat që ka ajo sot, goxha e rënduar nga COVID-19, pra i bëjmë Kombeve të Bashkuara thirrje për një bashkëpunim më të madh për gratë e Shqipërisë dhe sigurisht edhe ne do jemi ato që kërkojmë paqen në botë. Kemi shumë rezultate në këtë pikë, por ajo që mbetet është shumë punë për të bërë. Prandaj kërkojmë edhe një thirrje Kombeve të Bashkuara që të jemi pikërisht së bashku, ashtu siç jemi dhe antar i NATO-s dhe i Kombeve të Bashkuara, që shoqëria civile i bën thirrje gjithë popujve në botë që të jemi për një paqe, për një siguri për gratë në botë.